Me çfarë ka të bëjë, domethënë, për çfarë vlen ky lloj informacioni? Në mos për të shtyr drejt të vërtetës Karamuço, her pas here edhe ne në studio televizive, duke fol për gërdecin, edhe informacioni që më dhe pak përpara, por para pak ditësh kam parë një tjetër informacion që ka dhënë në media për një rus që ka kohë që vëzhgohet edhe kërkohet në Tiranë. Për çfarë, domethënë, çfarë duhet kuptojmë ne nga këto copëza Shiko, informacionesh? informacioni për Rusin, sepse ka shumë edhe nxirë nga konteksti nga njëherë që edhe qëllimisht, se normalisht dihet audienca kërkon dhe konkurrencë nga njëherë. Informacioni për Rusin dihet botërisht edhe nga gjithë publiku shqiptar që ka ndodhur diku në fund të gushtit. Por ajo që zdihej dhe që normalisht u tha dje, mos gaboj nga ana ime, ishte që ne kemi pasur informacione që ai mund të sulmohej ose për të vrarë gjatë transportit në gjykatë ose për të arratisur nëpërmjet ndihmës që mund bënte një kartel, ajo që i themi ne karteli ballkanik, që është një bashkëpunim transnacional i krimit të organizuar gjithë Ballkanit. Se ne nuk jemi vetëm, jemi bashkë me malezezët, me serbët, pavarësisht se kemi të nacionalitetet Kosova, Shqipëri ose është Serbi, por krimi organizuar është bashkë. Dhe ky informacion që ka ardhur e ka bërë të mundur që në kohë reale, me një sukses të jashtëzakonshëm, të shmangë një mundësi që ky person mund të realizonte një nga këto lloj planesh që ishin thurur në lidhje me këtë dhe është sjellur në Tiranë urgjentisht. Po në këtë rast është vepruar mirë, thua, nga Po, institucionat. unë kam vlerësuar që dje, patjetër, ka qenë një operacion i jashtëzakonshëm i kryer në mënyrën sa më të shpejtë me SHKB, Detyrinë e Burgjeve, Ministrinë e Drejtësisë, policia e shtetit e tjere ka qenë shumë i sukseshme. Por, ajo që do të them me këtë është kjo, që duhet të jemi vigjilent, jo vetëm për këto raste, që na vinë edhe nga informacione nga shërbimet partnere, por edhe për çështje të tjera që kanë të bëjnë, jo vetëm me të dënuar në kërkim, ose me persona të tjera që janë në hetim dhe janë ende në arati dhe prokurorëve gjyqtarëve brenda vendit, po edhe jashtë, sepse ne kemi ende sot të pa interceptuar raste kur urdhrat për të goditur një gjyqtar ose prokuror, më falë, ndërtohem kështu sepse ju sjeni më një ka ish, problem, nuk ka prokuror. Një ish, po, gjyqtar ose prokuror, ne na vi nga jashtë vendit. Siç na ka ardhur dhe në rastet e tjera për drejt ish drejtues të lartë policisë shtetit. Patjetër. Dhe ne asnjëherë se kemi vlerësuar, i kemi, anashkaluar dhe i kemi shfaqur një lloj indiferencë, por ato ka shkaktuar tragjedi shumë të madhe, që ne i vojmë akoma dhe sot, dhe i kemi shpallur dëshmorë dhe s'kemi kërkuar përgjegjësi. Po të kalojmë pastaj te radhët e policisë, aty nuk flasim për presione dhe kërcënime. Nuk po shkojmë më aty, po po ngelen këtu, sepse yjet më të shumti që ne kemi sot janë yjet që ndodhen në Akademinë Lartë të Sigurisë, që kanë bërë policinë e shtetit. Qartë.